Jemi në studio sërisht, mirë po me mysafirin e ftuar të parë për ditën e sotme, kam kënaqësinë të prezantojmë para jush Marigona Veseli, këngëtare. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe Marigona. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi është jemi atë kemi në studio sepse ti para vetëm 3 ditë apo jo, ke publikuar projektin tënd më të ri, të titulluar Vetmia. Përgëzojnë ratë parë për këngën dhe për videoklipin. Titullohet Vetmia këj videoklipin, por e diskutuam që nuk ka të bëj faktikisht personalisht me ty. Mirë po do nga të regosh detajet të këngës. Kush e ka punu këngën? Videoklipi po ashtu është një tjetër dashmë kove të fundit. Me thonë videove të fundit një po i kushtu në gogja rëndësi edhe videoklipit, sepse nuk po këndohet më të darim një spot a bëjmë diku edhe kajsh. Po, po të merë kohë edhe mund në gogjës shumë edhe videoklipi, apo jo? Po, shumë e vërtet. Fillimisht këngën e ka punu Ardian Kastrati. Tekstin e këngës e ka bo Krishni Kavdiu. Dhe klipin e ka bo Produksioni M Production. Gjithashtu kisha pas dëshirë me i falenderu edhe me i përshëndet krejt ata që më kanë dihmu. Se u kanë një ekip shumë e madhe edhe kanë qëndru gjithmonë afer meje, më kanë dihmu shumë. Edhe të fillu prej vlautem që e kom kratë djath edhe që ka njerë ngarkoj ma shumë se që duhet. Mirë po... Po të tila jemi në motra. Nga njerë mirë vlezri që nga ka, no? Ka njerë që ashtu. Edhe që kjo du me thonë është pjesë mirë, shumë mirë e the se përnime kove të fundit ka artë që muzika po këqyre të pëngohet, amo prapë të të mëngu. Jo, pa tjetër që po, është e bukur kur gërshetohen të dyjat, kur kombinohen edhe deli qka shumë e bukur, mirë po vëmëndjet ma dhe po merë edhe klipit, edhe videoklipi se po duhet, nuk e di, është pjese kohës, nuk po ndodhë vetëm të ne, realisht, mirë po është, do të shë një frim globale kjo, sepse shojmë edhe këngëtar të huaj që investojnë shumë në bërë një videoklipi të bukur të mirë, me të gjitha kriteret. Gjithsesi, është projekti i parë i këtij viti, do thosha, ti e nise me një këngë pranë verën, mirë po nuk besoj që do t'jeti fundit, se të më tregovaj që je duke punuar albumin për këto vit. Po, jam të e punu albumin me Serenata, që i kanë këndu diko që tash. Dhe më një këngë të përpunuara, mi po që këndohet. Po, këngë përpunuara, po, të përpunuara janë, dhe besoj që kam jo pëlqy. Pa tjetër. Shumë shpejt po vjenë. Okej, besoj që edhe një kotë madhe të mere dhe punimi albumit, apo jo? Po, veç ndërkot të punu këngën edhe klipin, jena mere dhe me albumin, kështu që nuk jena shumë larkë. Okej, një tjetër sezon që këngëtarët realisht e kanë shumë të zënë, është vera, është periuda ku mësë shumë të japin maksimumin për të qënë më të mirët, për të qënë për të zënë do shta datat më të saktuara që realisht edhe ti ke, sepse këndon shumë edhe në përdasma, apo jo? Ke kënduar shumë e re, do thosha, me gjithë të ti e re akoma, po ke filluar e re në këto rrugë? Po, kam fillu shumë e re dhe vazhdoj prapë me Umer, si që tash edhe pak ma erët, e kom fatën e madhë që e kom vlaun me vete dhe të me thonë e kom shumë të letë gjithë shka menagjimin, krejtë punë të Umer në Se dhe bolë punë e kemi edhe të veshjen, dhuku për neve nga mërkohën dhe të madhe të mundshme. Nuk ka punë, ma të vështirë se ajo. Po nuk nga e din asë njerë. Jo, edhe gjithmonë du të me konë të ju ngutë, dhe me thonë, gjithmonë nuk e di ja po vonona unë, që ka është të mpytje veç, gjithë po ngutëmi, po mirë, sezona e darës ma vështë shumë e mirë, edhe ashtu kur po përmenet vera, po më doke cikur erdhë. Po, është e vërtet. Por, me që përflasi për verën, ju mësë paku realisht dhe shioni, thënë kushtimisht, sepse jeni gjatë gjithë kohës në punë dhe pushimet, ose i bënin fillim të sezonit, ose shumica për e tyri i bëjnë në funda, pa ja? Ose një ditë në fillim të sezonit, një ditë në funda dhe më kukri. Ate e përfundoj pushimi për të gjithë. Qashtu është, po. Okej, në një bashkëpunim, a do të kemi mundësi të të shohim se të konë këngëve tua? Sepse kjo që solle ishte baladë. Do thosha e bukur për këto sezon, që sa po kemi ardhë. Mirë po, realisht verës janë ato këngët që i kemi qef, është edhe vetë koha, është djeli që nga gjallëron shumë, nga bën shumë më energjik. Po, është e vërtet, për bashkëpunim nuk kam mendu diqka, për momentin jam të punu, si që tash edhe për albumin. E radhës, ndoshta nuk kemi me arrit verës me sjell diqka ndo një projekt të ri, mirë po, mas verës, periuda e shtatorit, tetor, besoj që do të vijë prapë me një projekt të ri. Për ndryshe, nuk e di, për bashkëpunim s'ko me ndu. Faktikisht, kjo është videoklipi i ty dytë. Mirë po ti je shumë prezente në skenën muzikore. Nuk po del kohë me bo këngë për vete,
sepse e angazhuar me angjë të ndryshme apo kur përqendron probleme? Apo ke qejf që rralle për mall dhe për mirë? Pak rralle për mall, pak ngarkesa me angazhimet edhe dartsmave edhe pak ngarkesa e studimeve. Tash po bëj master në drejtimin psikologjisë përgjithshme. Edhe ajo po ndikon shumë, edhe deri tash jam kënë të punu, edhe në drejtim psikologjisë, do me thonë 8 orë punë, edhe me muzike, edhe me projekte, edhe jo, është pak ma e fështi. Ti e akoma e rekshu që besoj që do kesh kohë për ti arritur në të ardhme, jo shumë të largët edhe të tjerat. Vendoset vish me balad, a ishe dakord të vije me një këngë të tjilë, vetëmia? Po. Të pëlqeu si këngë kur e dëgjova? Në fakt, unë baladat i du shumë dhe i kam edhe disa këngë që i kam këndu live që dhe me thënë është njëra prej tyre sa tjetë kjo jetë që e kom përpunu edhe që o pritë shumë mirë, e kanë shpërnda shumë, dhe me thënë e kanë dashtë krejt njerëzit kush e kanë dëgju ju ka pëlqy edhe vazhdoj me i dashtë shumë baladat, kështu që balada është diçka që mu më flenë mas shumëti edhe pse mos me bojnë një kongë këtë emër me pas një balad. Edhe është pjesë pranvera e kërkon një balad, është ko... Akoma që janë, nuk është akoma i ngrot i madhi madhi që flej akoma kjo kongë. Gjithësi, në Marigona të shumë të një videoklipin të dytë, realisht të parin e këti viti, besoj që këtë viti akoma cilësh videoklipet tira, mirë po shpresoj të të mbri kohë, sepse e vërtet angazhimet të mëdhaja nga njëherë edhe nuk të lënë kohë për të arritur të gjitha, të roj shumë suksese në këtë këngë, shpresoj që vërtet kesh të arrish ato që ti faktikisht e ke dash, me gjithë se janë pak ditë që ke lansu këngën, kritikat besoj ka shumë të mira, të kam pëlqyër ty, të kam pëlqy këngër? Shumica e kam pëlqy, mirë po nuk do me thonë që du të mi ju besu, se dikush mundet. Po, më përgjësi është e mirë, kritikat janë të mira. Perfekt, kjo ka shumë rëndësi. Ato që mësë mirë e vlerësojnë janë publiku, janë ata stilë të digjojnë, sepse njërës të afer nga njërë din dhe ose ta bëjnë qefin, ose din nga njërë. Edhe të las droa, në? Ok, falimderit shumë Arigona, unë të rëjë shumë suksese në tardhme, njështë të knajsi që të patë në studio, e në projekti të radhës, besoj që të kemë sërish në studio. Pa tjetër, falimderit shumë, kratësia ishte knajsi edhe për mua. Erdhi fundi emisionit tonë, unë do t'ju lënë në shoqërin e klipit më të ri të sjellë nga Marigona Veseli, të tituluar Vetmia. Bashmirëpafshim nesër, deri atëherë, ju uroj gjithë të mira, tung tung.